Tashmë jemi në prag të festave të fundvitit dhe atmosfera ka nisur të ndihet kudo. Por ndërsa shpresonin po rritjen e fitimeve të tyre në këtë periudhë, tregtarët e tregut industrial të qytetit të Durrësit deklarojnë se janë krejtësisht të pakënaqur nga fuqia blerëse. Sipas tyre, konsumatorët shpenzojnë shumë pak dhe priren të kursejnë. Tregtarët janë krejtësisht të pakënaqur dhe ankohen se fitimet që nxjerrin nga xhiro ditore janë thuajse minimale. Shumë dobët, s'ka veja shikoj e vetë, as një s'ka në treg. Si me vitet e tjera, shumë dobët. Si që vima, shu hikim, s'po bëjmë sefe, nuk blenë. Vinë që pysi njerëzit, qmimet pato që kanë qenë vjetja dhe si mjetë, i duke në shtrenjë. Absolutisht ma pak sa se dit tjera, shumë dobët. Dhe ka dit që jasë 50 lek si bëjmë. Ja për shumë dje 50 lek gjirë është bëjmë. Pagujmë 2.000 lek për veni, vetëm për veni, plus statimet, 2.000 lek i do në veni, 3.000 lek në ditet. Shumë keqë. Do më nuk i sivikot fare qenë të në trekë. Shumë që ju trektoni lodhëra për fëmijë dhurata nga më të ndryshmet. Nuk ka interes nga anë që të trekë? Ska fare, pysin dhe ikin. Përsa i përket qytetarve, një pjesë e tyre shprehen se do t'i bëjnë dhuratat të afërmve të tyre, e ndërsa një pjesë tjetër pohon se buxheti tyre nuk ju alejon një gjë të tillë. Do bëjmë, si s'do bëjmë? Çfarë ti u duken? Çmimet. Shtrenjtë janë. I përballoni dhuratat me të ardhurat që keni apo me vështirësi? Si përballojmë? Me vështirësi. Po gjithmonë në festë ngrihen. Janë ngritur edhe këtë vit? Po, edhe këtë vit. Jo si vitet e tjera, po janë ngritur. A i lejojnë mundësitë ekonomike shqiptarët të bëjnë dhurata? Po 80% jo njerë. Nuk i lejojnë. Mallat të ndryshme ekspozohen kudo, duke filluar që nga lodrat e fëmijëve, veshje, dhuratat simbolike dhe bijut, por me sa duket për një pjesë të mirë të shqiptarve, Krishtlindja dhe Viti i Ri do të kalojnë në krizë dhe pa dhuratat poshtë pemës.